Vas na vir qesh në rrëtë. Ahtu, ahtu, se që të të mdistash më... Ose të një lidhë ma nalë që tjera, që se më ahtu. Më të përgjit i bile bugën pak? Jo, më të përgjit. Sasha, të? Me se të përgjit. Në Google dalë të... Nga, pa e flisë pak. Ka malar stani të vjen këtë gjë. Urbëra. Ke pojnë sërajte? $1,000. Kur gjuhes merë dhe po... Pe që ishë njerin fake. Qipë njete ngu? Uff! Këve kam qëndë. Që me pas pumpe në një shikë shumë frytash. Jo, të maj malë dhe rështë, ta është të gjatë në spesë. Qërë? Holy shit. Më në është me afru të qëtë, po së të vinë më shumë që ta me gullovë. Kërë në sanë shumë malë. Ue, rruga. Qëpar nga se së vegjavi? Ku me të be? Nalt, nalt, mojtës. Nalt, qëtë? U e taj, s***a u me. Ha? Shpitaj për ti. Dy garika dhe marë për një. Mbohet? Ja palu i dyrë për ti. Ja, ja transferan këtë i. Ame me lejë në gjimë, zërë marë. Në që më zë një zona në jera. Në resi i sklipat. U farcova. Në TikTok të, ja? Po, të pash. Të pash? Shkallëzë doj? Të pash, a? Se shkallëzë? E që ime në më në mështë të i veqë? Mi qënë të mija të? Je të gërden. Se të themë në zmin gëtë femnët. Je, në tash në gëtë një femnët. Je, la më zmin gëtë dhe. Në, bëzë zmin gëtë. Për me në gjithë të shumë.